Hej ni är strako, jag är Gone. Det är sitt jobb, kan ni med pani spegem, tja jag kom kryn bröd. Prop. Skrivs ni på ett video vet fundet, tja jag kom bo mapper bara. Och så ska jag bara dumma publiku ta så att video. Och så transfer är falsk, så då pardor en som trika. Eller och så tre klassik, då med sån money, då med sån nazen, när man är sjuk, prej doras. Eller ett kärn värst spektatorer. Då med sån skrivs transfer är falsk. Edhe mundën me përdorën shumë efekte, po që kjo një prej tëne. Kështë që e këshirën e performancën, edhe masën e i shkojna direkt të shpjegimi. Për me bu transfer fals, është një sen që e performoj gjithë. Edhe transfer e fals është njëra ma e mirë për me e bu një zhdukje. Është ajo forja e vjetër, është klasike, që del një letër ose pare ose diçka, mrapa veshit një spektatori. Është ajo klasikja e monedës mrapa veshit. Edhe nuk po du me marrë një monedë, kështu që po vazhdoj me unazën tem. Edhe ka me tregu paga shumë që me bo transfer false. Mas pari dojnë me i dit palmat e dorave. Palm është me majt diçka mrena në dorë, po mos mu pa heq. Do me thonë me majt diçka mrena dorës tone, po mos mu pa kërgjë heq. Edhe me spektatori më do këtë se ti s'ki kërgjë në dorë. Edhe dojnë me i dit për pare, jënë dy lojet palmave. Është palmi klasik pibjen, që është shtu. Edhe palmi klasik nuk e di a përshini, po është mes gishtit madh, bazës gishtit madh, edhe mes mesit shuplakës. Në me dhonë që ato janë dy pikat, ku ka mu majt parja, ose ka mu majt pra kretke që që të ka mu majt. Në me dhonë është mes qisaj, mes bazës gishtit, edhe mesit shuplakës. Në me dhonë kjo rrinë qëtë, edhe kur e manë, rrinë qështë. Dhe me dhonë që kjo është palmi klasik. Edhe është njërë shumë klasike, edhe është shumë e mira, ma unë e preperformoj me anë të finger palmit, ose mbajtjes në gishta, ku ma që shtë. Merni pibjen unë azën, edhe e qitni të njëja e fundit e gishtit mesëm, e gishtit unë azës më fakt. Edhe e qitni këto, edhe e mani. Edhe tash, këta nuk dhe, që shdojnë, ndonë me majtë për bjenë është mes dy njëjeve, mes njëjes në fund, edhe mesit gishtit, për shë një qështo, edhe për me bo polm, që ka doni me dit, është veç një sen, doni mu konë sa ma natural, sa ma shumë natural që jeni, qa që ma mirë kini me bo trikon, edhe, kur asë një njëri natural, nuk e di që e mon dorën si Spider-Man qështo, që bi bjenë më su bëni Spider-Man-a, ose Rockera, po bëni diqka, mbajni dorën, su se jeni ka marrën, bile mundeni me majtë edhe sene tjera në dorë, përsa jeni tu e majtë monedën nëse u nazën në dorë, përsa mu mundeni me majtë letra, gotën, me pi ujë, gjithë shka mundeni me bo nëse mani natural dorën, qështë. Do me thonë kretë gishtë atë shkojnë tu më shelë poshtë e ma poshtë. Edhe që të marë natural, që e për para që shdohë, a mrapa është kështë. Po e shimë. Edhe, dojnë me majtë sa ma natural. Edhe tash dojnë me, tash fillon triku, po menoj e merë një unazën, ja për një shërë një unazën a pëshini, që reka me marë unazën, edhe e qëni të gishti i unazës. Dhe me thonë e mani të gishti i unazës, rafsh, edhe kur dojnë me bo transfer falsë, shumë njerës që akum bëtu bo transfer falsë, ashtë që qare djetë që si në kajtë qesin dorën tjetër. Se transferi falsë vetë po të regon fjalla,
që nuk po transferohet, është transfer fals. Po duke të se po transferohet, po jun. Fakt është, nuk është këtë heq, po e keni majtë në kun këtë dorën tjetër. Po kur të bëni një transfer fals, më se bëni, ishë është se për rreni grusht ta me zveti. Po që a doni me bu, është që shto. Kur bëni, mas pari këshirë një që shbo një transfer normal. Kështë. Apo? Se cilë njëre që e bën një transfer, e bën që shtë. E dorën tjetër e lëshën shlir. Edhe e manë ke dorë. Po nëse bën një transfer fals, doni me kopiu se cilën lëvizë naturale. Edhe kur bën një transfer fals, do me thonë kini me bu, kini me që dorën me këthy. Mas pari hobi i parë, është me majt, me tregu unazën dorë, me mledhë, edhe me rotullu. Do me thonë rotullu. Edhe kër e rotullani, krejt që ka keni me boqere, tu e rotullu unë muna me majtë. Se njëm ka e majtë në finger palm. Pra më bajtë i në dorë. Edhe kër e rotullani dorën, ta shko me arë dora tjetër. Edhe dora tjetër ka me najtë qelë, mi dorën kështë. Qështë ka me najtë, do me thonë veç që keni e merë një shuplakën edhe që një për mi. Edhe ta shë keni dorën kështë, edhe veç që këthene, edhe i qeni për mi. Edhe ta që keni me bu, është keni me bu qitësen, mrena dorës, po s'keni me kap kërgjë. Po veç keni me mledhë në për gishtë, dhe qysh gishtat veç që fërkojnë shuplakën e dorës. Edhe kur e bu, do me thunë kështu, e mani qështu. Ama, ta që doni me pasën konsiderat, edhe dorën tjetër, ta që e bëni kështu transferin, e më bëni kështë po e merëni, edhe tash, kini me majtë që ta, në dorën tjetër. Edhe tash, po du mi ja u tregu edhe do të taje, që shme bo transferin falc. Po hapat këndo me thonë, majen të kishtë i mesëm, mledhe dorën, rotolo dorën, shtene kape, fërkohë gjishtat kështë për me kap, edhe maje. Edhe tash, po du mi ja u tregu edhe do të taje, që shkini me bo, kur jeni tash të e majtë dorën kështë, edhe sa mu tregu ma natural, edhe do të qërjentime. Do me thonë, të rishit pjesë, po besaj se keni kuptu, edhe masanej keni me kalu edhe në fazën tjetër, që është prezentimi edhe sa ma natural me ukon. Kur doni me bo transferin falc, mas pari për cilën, do me thonë, të rishit të qike pjesë, e keni me majtë në finger palm, e keni me mledhë dorën, edhe me rotullu. Po kjo ndodhë këgja shpejt, sa që është instante, e ushtë, e mësën i ku mas kuaj, me majtë dorën qelë, e me këthy me finger palm, që është me majtë. Edhe tash kur të bëni këto, qështë, që pjesë e fundi që a bëj, kur të kry transferin fals, është qështë, e maj mas pari gishtin të regus, këto i maj finger palm, që për bjen qështë, si me thonë nëmër një, edhe e maj në finger palm, edhe që a këm e bësht, këm e qitë koncentrimin krejnë qitë dorë, edhe sytë e mi kanë me shkun qitë dorë, se qështë është një shprej i magjis, thonë, ku të shkon sytë e spektatorit, për shumë dhe nëse këshurin dorët majtë edhe spektatorit kam në këshurin dorët majtë. Kështë që duri me shfridzu që i cenë që kur të bëni transfer fals, keni me bo me gjesht që të, edhe keni me këshur tonë konë që të, tonë konë sytë, keni me i qur që të. E tash me dorën e djasë që është seni ma i rëndësishëm të transferi fals edhe shumë njerë dhe ga bojnë, është që e mojnë dorën e djasë që shtë edhe që të naltë. Dorën e djasë, nëse bëndi kush transfer fals, bën qështë, apo? E kur bën e jo transfer fals, po mene kur bën dikosht transfer normal, e bën qështë, apo? E kur bën e transfer fals, e të regon e gjishtin e mon e dorën, edhe ja që një mftyrë që dëne, a dorën e djast, kini me lëshumë për poshtë. Veq më mësoni me moj dorën, veq me lëshumë, edhe lëshoni të kërëtona. Edhe e moni kështë, a dorën e lëshoni të poshtë, edhe veq kini me moj qështë. E fryni bëni qa dëne, edhe gjithë shka qa met, është me qelë dorën, edhe në kom qef me qelë dorën, majtë, se son në gjeshtë ka dalë, edhe me tregu që s'ka sen, edhe në fund ka met pjesa e fundit, e cila është me jatë me marrë adin që qelë dora kështë, me janë zirë prej veshit. Edhe mënyra për me janë zirë prej veshit është shumë e shpejt, me unasë ndodhë shumë shpejt, po që është në zirët prej veshit, është kure kini kështu që është në finger palm, krejtë që kini me bu, është me shti gishtin e madhë në mrena, unazës, edhe veç me që nalë, dhe risa e kapë. Ups, mëra. Dhe me thonë krej që a keni me bo është me që të nalë, edhe keni me majtë.
edhe kini mja tregu natën mas vesh. Edhe veç kini me shku kështë, edhe veç kini... edhe kini me nëzirë, edhe kini me tregu që u natën mas vesh. Ose në rrasin në që kum performu që kum qef ka njerë me bo, është që dëni me bo, që a kum qef une me bo, është veç me marë, me tregu që s'ka sen, edhe për derisa e kum dorën, ki dorë knallë, ki dorë poshtë, veç e marë kështë, edhe marë e qëj nallë, edhe mase e kam u nazë një 2-3 numra, një një numër matematik ishte jem normal, e shti vetë. Edhe që të e performoj edhe kur e kam pro performancën, që bi bjene marë e shti këto, e maj me këto dy gishte, e shti gishte e vogël, edhe me dy gishte e ngrete, poshte, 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 me gishte në mesëm edhe gishte e madhë, edhe hinë më rena, edhe që të cene bëjë hajgari, ju mundë një me bu hajgari me dikën, me ja bu nëse mësën i shpejt që bi bjene, qërë, ju mësu me bo qëta shpejt, edhe krej që a bëni qëtë, është e bëni transferin falsë dhe që a bëj hajgore me dë, e bëj qërë, a përshë koncentroni në gisht, e tregëj gishtin që shije që është i thot, edhe mas i lëshoj dorën edhe bëj shpejt qatë që është i gishtin, edhe bëj qërë, ku është në adhë dhe? Edhe ata dojnë në dorë edhe ka dhe që e shojnë dorë, po qërë e unë adhë është në gishtin tam. Edhe është ka që thjesht, mirë po qa është e mirë ajtësaj është se klasike, edhe krejt tri ka që bonë qëtë, jënë se cilë njëri e dinë, edhe hala e hajnë, që 100-200 vjetë bojë që këtë rejtë edhe prapë se prapë e hajnë, kështë që është shumë e mirë me mësu edhe jo. Qëkjo ke për shpjegimin e kësa jave, për transferin falcë, për shpresoj se ju ka pëlqy edhe keni me ushtru sa ma shumë. Edhe nëse nuk e keni bu like, faqem së ma gji, bëjnë like, edhe nëse dëni me mështu në për jetet sociale, edhe ato kryni, kështu që kryni krej këto, edhe shimë dërin javën tjetër, me trika edhe shpjegime të reja.